Bismillahi Bismillahirrahmanirrahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sejidina wa nabijina Muhammad, wa ala alihi tajibin atahirin, wa sahbihi l-muntajibin, wa ala l-jamia l-anbiya illahi wa l-mursalin. Me emrna Allahu të gjithë më shirëshmit më shirëplotit, falandarimet më të sinqer të ajon për Allahun e muandruar, për që dhe bekimet kemet Allahut që ështën bëj profetin Muhammad, bëj familën e të të pasërën, bëj shokët e të të zgjedhur, dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetat e Allahut të, të madhruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të, të gjithëve nga studio online e Radio Televizionit Drita e Kuranit me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, bik, mirësia dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Allahu i madhruar në surën Tobe në ajetin 105 thot Bismillahirrahmanirrahim. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون ثوي أو أو محمد بنوني سبسة بنتوي دشموي الله i dërguari dhe besimtarët. E më pas, ju do të ktheheni tek i dituri i të fshetës dhe i të dukshmes dhe aji do t'ju informoj për atë që ju keni punuar. Për sot, kam mënduar të flasë për rëhtemës vlera e punës në Islam. Kurani shetë është pas qëruës i gjithë shkaje, trajton qështjet e jetës e njeriut, dhe për e tyre qështjeve është edhe qështja e punës. Islami fton në përpjekje, në lëvizje, në vërprimtari, në shdo fush të punës, për një jetë të lirë, dhe të mbushur me plot begati në të cilën, pra, mbizotron mirësia. Aji që e lezo Kuranin, të të shohë se ajetet e besimit janë, pra, të shoqëruara me punën, pra. Shikojmë, pra, besimi është i shoqëruar me punën në shumë e shumë ajete. Si shtotë Allahu, ja i hëllëdhine, e më në amilu salihat, o ju që keni besuar dhe bërë vepra të mira, pra jem, kemi një shoqërim të besimit me punën. Dhe kjo do të thotë që feja e pasër islamë pra urdhëronë, për lëvizje, për punë, dhe e uren për të atësin dhe dhe mbelokon. Në kuranin e shenjit ka 360 ajete që flasin për punën dhe 190 ajete të tjera që flasin pra për, për punën dhe që përfshin dispozitat gjithë përfshirëse të punës, të vlerës saj, të përgjegjësisë për punëtorët e të tjerë të tjerë. Në këtë minutazh që kemi në dispozicion do të paraqes disa ajete nga Kurani i Shenjtë dhe thënie nga hadithet profetike që nxjerrën në pah vlerën e punës në fenë e pastër islame. Allahu i madhruar në surën Fusilet, ajeti 33 në thot, Bismillahirrahmanirrahim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan, wa kala innani minel muslimin. E kush flet më bukur se aji, që ifton njërzit drejt Allahut, bën vebrat të mira dhe thot, unë jam me të vërtet musliman. A jeti i begat për në namëson, se të jesh musliman, do të thot pra të flasësh mirë, të flasësh bukur, dhe të bësh vepra punë të mira, dhe jo punë të këshirë. Islami është pro punëve të mira, punëve që i selin dobi, njeriut për individit, familjes, qoqërisë. Islami i kundërshton të gjitha punët e kia. Islami e ndalon repsisht fitimin e jetesës në mënyrë të paliqme. Pra duke, bërë pra trekti me drogë, me prostitucion, me alkohol e të tjera. Islami pra i ndalon këta lloj traktike. Islami kërkon që njerëzit ta fitojnë jetesën e tyre me djeshën e vallit, domthon. Në surën Kahf, në ajetin 107, Allahu i madhruar thotë, Inna alladhina amanu amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë punë të mira, do të kenë për banesa kopshtet e firdausit. Pra ajeti në anëzirë pa, në pahë në mëson se qëfar i pret ata njërës që bëjnë pra vepra të mira, ata njërës që besojnë me sinceritet dhe bëjnë vepra të mira. Bëjnë punë të mira, pra. Pra jeti thot që ata, për ata do të ketë banesa kopshtet e firdausit, që është një për emra me pra, të qenetet. Allahu në e bëtë pjesë të gjithë. Ndërsa, në, në surën Nahl, në ajeti 97, Allahu i madhrua në thot, cilin do mashkullë, apo femër që bën vepra të mira, pra punë të mira, duke qenë besimtar, ne do ta bëjmë që të kalojë jetë të bukur, jetë të këndshme, të begat. Dhe do ta shpërblejmë sipas veprave më të mira që ka bër. Sa i mrekullueshëm pra kjo jetë. Pra cili do mashkull apo femër, Kënë zirë në pa, jetin a thotë se në islam nuk ka dalim në mes mashkullit dhe femrës në kryre e veprave të mira. Cili do thotë mashkull apo femrë duke qenë besimtarë që bëjt vepra të mira, thotë. Ne do të abojmë që të kaloj një jetë të bukur, të begatë dhe do të ashperbrem si pas veprave më të mira sa ato që ka bërë në këtë jetë. Përnda këtë kjo, këta jetë për në nëzirë në pa, se islami nëzit për punë të mira, dhe cili do që bën vepra të mira, atë e pretë për gjenë neti, para i parajsa, në shala që ufshim të gjithë pjesë, të thonë për e atyre banorë të, të parajsës. i Nërsa në surën nisa, në jetën i 124, thuhet, dhe ku shdo që bën vepra të mira, qoft mashkull ose femër, nuk ka dalim pra, qoft mashkull ose femër, duke qenë besimtar, do të hyjë në gjenet, dhe nuk, ti, nuk do t'i bët as një pa drejtësi. Tëpse gjenetit nuk është i posaqën vetë për me shkujt prapë. Por a jeti na thot po çdo që bën punë të mira, vepra të mira, qoftë ai mashkull ose femër, duke qenë besimtar do të hyjë në xhenet dhe nuk do t'i bëhet asnjë padrejtësi. Për sëri pra kjo ajet në të zërë në pa, vlerën e larë që ka puna e mirë në këtë jetë. Sepse aj që bën veprat të mira në këtë jetë pra, duke qenë besimtar, a i do tjetë për banorëve që që në nëte, për sëri në surën nisa, në ajetin 122, Allah u i madruar thotë, ata që besojnë dhe bëjnë veprat të mira, punë të mira, pra. Ne do të shpijem në kopshte të xhenetit, në për të cilat rrjedhin lumej. Aty do të qëndrojnë pra vazhdimisht e përgjithmonë Ky është premtimi i vërtetë i Allahut. E kush është më i vërtetë se Allahu në premtim e në fjalë pra? Përsëri ky ajet nxjerr në, në pa vlerën pozitën e punës së mirë, si dhe shpërblimin që ka ai punëtor, ai person që bën pra punë të mira, pra vepra të mira në këtë jetë. Ato pra e pretë gjennet, inshallah, në jetën tjetët. Nërsa në surën kaf, në jetën i qindë djetë, thuhet, ku shpreson takimin me Allahun, pra i që është besimtar, dhe shpreson që do të takohet, do të dalë para Allahut të madhruar, do të jabë logari, ku shpreson takimin me Zotin e vetë, le të bëj vepra të mira, dhe të mos i shoqëroj, asë kënd në adhurim Zotit e vetë, në thonë atë cili do që thotë, unë jam besimtar, unë besoj në Zotë, unë besoj se nëse të dalim të japim blokari para Zotit, atë herë le të bëjë veprat të mira, dhe të mos i shokiroj, askën Zotit në adhurim. Këto a jetë, të tjera të tjera, në nëzirë në pa, vlerën e punës, shpërblimin e atyre që bëjnë veprat të mira, në jetën e tyre të përdiqme dhe të thëmë. Gjithashtu, ka ajete që në për të punuar dhe për të fituar të ardhurat e jetesës. Kurani i shenjtë fletë, thretë, prerazi, qartazi për do mos dëshmërin e punës dhe fitimit dhe përpjekjes në jetë. ما الإسلام اسلام النكه او صوت ما الله مضرور نسول الجمعه نايت ذيت ثوت بسم الله الرحمن الرحيم فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون Dhe kur të përfundoj namazi, pra namazi gjumaz, a nuk është dita gjumaz, dit feste për besimtarët? Pa tjetër. A nuk është zonja e të gjitha ditëve të javës dita e gjumaz? Pa tjetër. Për këtë, Allahu në në thotë, edhe pse është e tilë, o ju besimtarë thotë, dhe kur të përfundoj namazi, atëherë shpërndahuni në për tokë, kërkoni nga mirësitë e Allahut dhe përmendeni shumë Allahun në mënyrë që të shpëtoni. Pra kur të mbaroni namazin e xhumas, shpërndahuni, punoni, përpiquni. Përmendjen e Allahut. Falënderojeni Allahun për gjitha mundësitë që ai pranë ka dhënë, për të gjitha dhuntit, për të gjitha begatit. Si që të pra kurani, nëse ju dëshironi ti përkufizoni, pra, ti numroni mirësit e Allahut, kur nuk do të bëni ata? Nuk mund ti përkufizoni mirësit. Ajtë shumë të janë, por jemi në njërzit, jemi mosmir njohës, ndaj kërjusit. Qasja islame karakterizohet për nga një ekulibër në dërmjet punës, për nevojët e jetës pa në tokë, ndërmjet punës për pastrimin e shpirtit në përmjet kryesa adhurimave dhe, dhe dhe në mes pa komunikimit me Allahun e madhruar dhe kërkimit të knajsisë të tithma. Feja islame është fe e balancës, e kujlibrit. I urdhërën besimtarët që të ndajnë kohën e tyre një pjesë a kemë për fitimin e jetesës, një pjesë ta kemba për lidhet e tyre me Allahun e madhruar dhe një pjesë edhe për kënajësit e tyre pra, por në mënyrë të lejush me e lejon kryusi dhe jo në mënyrë pra të palishme në haram thonë. në Në surën kasas, ajeti 7-7, Allahu i madhruar në thot, por përpichu me atë që të ka dhenë Allahu që të fitosh jetën e botës ardhshme, duke bërve pra të mira, duke usilë mirë, duke besuar, duke adhuruar, duke falendruar Allahun, duke falendruar kërjesat, duke mos haruar pjesën tëndë në këtë botë, thotë Kurani. Pra besimtari punon si për këtë jetë, ashtu edhe për jetën tjetër. sepse besimtarët e din fare mirë që e dunja me zraatul e khira. Dunjaja, kjo jetë pra, është fush mbjellja për jetën tjetër, për ahiretën. Islami e përosit njeriun që të punojnë me të gjitha energjit dhe fuqit e ti për këtë jetë dhe për jetën tjetër, dhe kur të mos jetë pra dëmbel njëri ju por, gjithmon të jetë jet aktiv, energjik dhe të punoj në këtë jetë. Kur anë i shenjt, i fton njëzit pra në punë, i nëzit ata që të punojnë dhe i obligon që të jenë pozitiv në jetën e tyre, të gëzojnë seriozitet dhe aktivitet duke përfituar nga të gjitha mirësit që Allahu i madhruar i ka dhe në ati dhe hëmë. Kurani e uren jetën negative, e uren për të atësin dhe lërgimin nga puna. Allahu i madhruar në surën mulk, në ajetin 15 në në thot, A i pra, Allahu ju e ka bërë tokën të përdorshme, të përshtachme, për jetes. Pra ndaj, ecni në përviset e tyre, e sajtë, në, në përviset e sajtë tokës, dhe ushqehuni me të, që u ka dhënë pra Allahu. Si të rinjallëni, do të ktheheni pra tek a i të ka lohu i madhruar, dhe do të japim logari për gjithë shka që kemi bërë, për shdo punë, që kemi bërë. Allahu i platë fuqishëm, e kryoj tokën dhe embushi me bekime dhe të mira që njeriu, të jetojë pra në mirësi dhe në bollëk, në rehati. Në surën jasin, në jetin 33-35 thuhet, shenjë për ata, është toka e vdekur për jo besimtarët. Ne e rinjallim atë dhe nga jo nëzjerim drithra me të cilat u shqehen. Ne kemi kryuar në to kopsht e hurmash dhe vreshta e kemi bërë të shpërthej në të burime uj që ata tje hajnë frutat e tyre. Këto nuk i bën falin, këto nuk i bën duart të tyre ndaj përse ata nuk duhet të jenë mirë njohës, për gjithë shka që shikoni, lojet e frutave, të bimave, janë gjithë nga Allahu. Në përse pra, ne të mos jemi mirë njohës Allahu të madruar. Njëri u pra, kur nuk do t'ja rri mirësit, e Allahut, vetëm e vetëm përmes punës dhe përpjekjes në hamë. Edhe hadithet e shumë ndryshme, pra janë që në nëndzisin për të punuar. Si pas haditheve, pikse pari puna është ndërë. Hadithet, pra ne në thonë që puna është ndërë. Transmetohet nga profeti Muhammed, së, i cili ka thënë, nëse dikush për jush merë litarin e ti dhe shkon në malë, për të mbledhur dru zjarë, pas i siel duke i mbajtur në shpin, është më mirë për të se sa të kërkoj njërzve, pa të zjasi dorën, dhe të kërkoj njërzve, lëmosh për të jetuar. Puna pra është ndërë, sepse i ruan njëri ju pra dignitetin e ti. Islami nuk e, nuk, nuk e dëshiron për muslimanit që të jetoj i varur nga të tjerët, dhe nuk e lejon atë të abraktisë, pra fitimit e të mbështetet të lutja, që Allahu ta afunizohet e pa punumar, në një hadith të nderuar thuhet, Allahu e uren robin që me gjuhën e ti thot, o Zot më jebë funizim, pra pa punumar, e pa u përpjekur, Allahu nuk e donkë të Allah robin, Allahu i madhruar pra, i kryoj gjëra dhe i kushzoj me shkacet e tyre të natyrshme, thonë dhe njeriu pra nuk ka të drejtë i praktikojë ato shkaqe. Puna është xhihad, përpjekje, pra sakrificë. Islami e konsideron pra punën si xhihad në rrugën e Allahut të madh rruguar. Përpjekjen që bën muslimani për të mbajtur familjen e tij me djeshën e ballit dhe pa e shtrirë dorën as kujt Islami e konsideron një nga ibadetet më të mira. Transmeton nga Imam Rizaj, pa që që më bitës e ka thënë, a i që kërkon nga mirësia e Allahut, a i sa i mjafton familjes e ti, kjo ka shpërblim më të malë se mujahidi për luftëtari në rrugën e Allahut e madhruve. Puna është adhurim, Islami e quan punën pra dhe e përshkruan atë duke duke thënë se ajo është adhurim, do thënë. Është bindje ndaj Allahut. Është transmetuar se <coughs> dy shok shkuan te profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali dhe të cilë ata të dy mbartin vëllanë tyre në krahë. Profeti i pyrë, që farë kaj? Ata i thanë, kjo i dërgurë e Allah të falet shumë, a gjëron shumë, pra sa më baro njës, një namaz hyke tjetëri, edhe a gjërim pa ndër për erë, për ditë, dhe shiko, se si ku kam rritur gjendje e këti, pa. ne e mbajmë. Profeti u tha, ku shjaruan dhe vetë ati, Kush përpiqet për fëmijën e familjen ti? e tij. Ata pra vëllezët e tij thanë ne, thanë. Profeti u tha atyre, ju jeni më adhuruës se ai, thanë. Sepse adhurimi në Islam pa punë është i pa vlerë. Allahu nuk e dëshiron, nuk e don në Europë që merrat vetëm me adhurim e braktis punën. Braktis familjen. Nuk e donë Allahu atë Allah njëri ju. Puna është pra ka qenë edhe sunet i të gjithë profetëve. Të gjithë profetët kam punuar. Kam pas zanatët të ndryshme, profesionët të ndryshme. Pra ka qenë pjesë e punë e, e jetës e tyre, thonë. Ata punonin, ushqeheshin shqeheshin dhe mbanin familjet e tyre. Dhe nuk ishtë rinë dorën as kujt. Edhe pse kishin mundësit lutjet e tyre, ishtë të pranushme, i lutëshin Allah, dhe Allah hu i, i mirëson të, i begaton të, hu jep të riskë sa qëfar të donin. Mi po ata punonin. Me qëllim që edhe njëzit e tjerë të kuptonin kur këta njërës të zjedhur të Allahut me mision të bekuar, ata punojnë, atë po ju të tjerat. Profeti Idris alay salam ka qenë i parë që ka shkruar me laps dhe ka qenë rrobaqepës. Ka punuar për rrobaqepësit. Profeti Nuh dhe profeti Zekeria kanë qenë zgdukthar. Profeti Ibrahim, profeti Lut kanë punuar në bujësi. Profeti Daud ka qenë farktar, punon të pra me hekurin, sepse Allahu pra ja zbuti ati hekurin që të punon të pra. Pa isi të ndryshë për, prej hekurit. hekur të fundë. Profeti Musa, profeti Shuaib, kanë qenë barinjë. Profeti Isa, ale i ushtronë të mjekësinë. Profeti Muhammed, sallallahu aleyhu aleyhu aleyhu, A i pra ka punua në trekti, por edhe pa rridhën. Për këtë pra puna është në tërë, ka vlerat të lartë. Kur njërëzit e, e të Allahut kam punuar, po ne kush jemi. Pra ndaj, si pas fes islame, lutja e ati personi i cili nuk punon, nuk gjemë përgjigje. Transmetohet se një person i tha Imam Sadikut pa qa qof mbi të, lutu për mua që Allahu më furnizoj dhe të më japi mirësi të shumë ta. Imam Sadiku pa qa qof mbi të, i tha, unë tha nuk lutem për ty, tha. Shko kërkoj e riskun ashtu si shtë ka urdhruar Allahu. Pa shko puno, shko përpichu sakrifikov. Pra ndaj pra, edhe sotë, Në këtë ditë pra, kë quhet amortuesi dita botërore pra e punojësve. Duhet pra që ne të ulem e të shikojmë a kësa punë të mira kemi bërë që ne se do dalim para Zotit për dhënë llogarinë thon. Në këtë ditë tu jepet haku punëtorve. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi thot, jepja hakun pra, Puntorit pa ju tharë djerë Kur shikojmë pra, ka njërës me, me tre muaj, katër muaj, pes muaj, një është tharë djerë është bërë për të djerësit për me cintëra me djetëra herë, për sëri nuk kanë marha ku në këtyre. Tuhë të punojmë gjdo ditë, të bëjmë vepra të mira, me qëllim që të jemi vërtet për e banorve të gjennetit shala në jetën tjetër. Së fundi, Allahu i madhruar në surën në shika këthot, Bismillah i Rahman i Rahim, Ja e ju l'insanu in në këka, dihun rabbi këka dhan, fa mulaki. O ti njëri që përpike shumë, mundin tënd do të gjesh të zotë i ytë. Pa të mos mendoj, se i, i, humbet pra lodhja mundimi, të gjithë shka do të gjej, nësër para Zotit, Allahu nuk i bërnë pa drejtësi as kujtë, zdo gjë është të shënuar të klibri veprave tona, ma li hadha, kitabu, la ju ga dheru sa ghiretan, illa ahsaha, e që është kjo libër do të themin në nësër, që nuk ka lënë, as të vogël, as të madhe vetëm, vetëm se e ka registruar ata. Shalla qofshim prej besimtarve dhe prej punëve për atyre që bëjmë punë të mira. Allahu na ndritë shoft tjetë me dritën e Kuranit dhe qofshim inshallah prej banorve të gjenetit me punë të mira dhe me besim të sinqert. Osalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, pa që abekimet mirësi dhe mëshira Allahut qofshin për të gjithë ju, Allahu i ruaj të gjithë këto që tjenim.